Përshëndetje të gjithëve, si fillim njëherë, gëzuar Kosovë. U gëzuar Kosovë, o Zot, edhe 1 milion, edhe 1 milion vite, vetëm paqe, lumturi, dashni, fest, hare që të dojnë zemra. E keni luftu, e keni meritu, e gëzoni. Loja e fundit. Hehe. Vazhdon filmi në Prishtinë, në Prizren dhe në Gjakovë, në kinema, në orare të ndryshme, në Cineplex, gjithashtu në Tiranë, me që ja bë nami këto 5 ditë. E se futën bargëri pak. Me qenë se ja bë nami këto 5 ditë, vazhdon prep tek Tegu, tek QTU-ja dhe tek Kinema Millennium, në orare të ndryshme. Gjithashtu ne do shkojmë dhe në disa rrethe në Shqipëri, që s'po i themi. Pa e dini pak a shumë cilat janë. Një do e vim jo him surprizë në mes të filmit, do të thonë, se e dini se jam unë i pa parashikueshëm. Do hini, do të thoni pse do hini? Me po ai keni pagu biletat pa. Presim që t'ju takojmë sërish nga afër, sepse është një kënaqësi shumë e madhe të dëgjojmë që ju ka pëlqyer kaq shumë filmi dhe që nga dita që ka dalë, po korr një sukses të jashtëzakonshëm. Ju falenderoj shumë dhe ju duam pafund. Faleminderit, faleminderit. Gëzuar Kosovë edhe.